Shikues të ABC News ju përshëndes, unë jam Fabela Hoxha, jemi së bashku në këtë edicion informativ për të parë zhvillimet më kryesore. Kryeministri Edi Rama thotë se seanca e regjistruar në gjykatën kushtetuese pak ditë më parë ku shqyrtuar kërkesa e pagave përvon se ato që thot ai dhe se linte për të dëshiruar me argumentet që ata kishin përdorur. Do ndjekim një pjesë nga kjo seancë. Në realitet, një pagë fikse sillte cënim të statusit pasi rritje ekonomike, sillte rritjen e pagave të gjithë, po themi, funksionarëve të tjerë, normalisht do të ngele një ishulli vetmuar dhe statusi do të ishte i ulët. Dhe prandaj është parë rritja periodike, që do të thotë në referencë të në punësve mesatar ekzekutiv, të cilët kap rritja më e shpeshtë si reflektim i rritjes ekonomike të vendit. Indirekt nuk ka qenë e përcaktuar fikse, por ka qenë gjithmonë një pagë referuese. Pra paga bazë ka qenë e referuar te funksionarët e tjerë publik. Thjesht për saksim, pastaj për argumentet e tjera që parashtroi kolegu, jam dakord. Dhe nëse s'ka gjë për shtuar. Që vetëm diçka për të shtuar që paga e gjyqtarëve nuk mund të jetë një vlerë fikse dhe që t'i lihet në dorë ekzekutivit apo legjislativit sa herë t'i teket për t'i arritur. Rama thotë se rritja e pagave që kërkojnë shoqatat e gjyqtarëve i kushton buxhetit 37 milion euro nga taksat e shqiptarëve. Rama kërkon nga kushtetuesja të mos i verë Shqipërisë të njollë turpi në vendimin që do t'jap. Kryeministri thekson se pagat e gjyqtarëve janë sa në Greqi dhe 2 herë më të larta se në Maltëzi dhe Maqedoninë e Veriut. Mirëmëngjes. Gjykata kushtetuese publikoi përpara pak ditësh regjistrimin e seancës ku gjykatësit, 2 shoqata gjykatësish, edhe ato me probleme ligjore të paregjistruara të gjithsesi kërkuan nga gjykata kushtetuese që t'ju rris pagat. Tani, po ta dëgjosh atë regjistrim të publikuar nga gjykata kushtetuese të seancës, realisht ndjehesh në vështirësi. Ndjehesh në vështirësi të madhe duke menduar që këta njerëzit që gjykojnë dhe japin drejtësi, ndërkohë që filli i logjikës atyre që u ballafaquen me gjykatën kushtetuese lë tejet për të dëshiruar. Dhe këtu nuk është çështje personash. Dhe unë nuk kam asnjë qëllim dhe asnjë dëshirë të bëj asnjë polemik me askënd, por ja si flet njëri syresh për shembull. Unë jam gjyqtar karriere, thot, përveç sa jam qytetar aktiv në shoqëri dhe kuptoj nga politika, kuptoj nga jeta shoqërore, kuptoj nga të gjitha. Dhe vazhdon nga ana e kryeministrit dhe gjithë pjesës tjetër uanat e mua. Do me thonë uanat e mua, ideja që këta njerëz mund të përdorin pushtetin e tyre për të shkelur mbi qeverinë, mbi parlamentin, mbi 2 pushtetet e tjera dhe për t'i rritur pagat vetes. Mendova këtë gjë, thot, që edhe ne të zgjuar jemi, të presim një moment përshtatshëm, kur përgatishin zgjedhjet e tjera që ishin, dhe të paktën qeveria nuk do kishe kohë të merre me ne apo me ju, dhe ndërkohë nuk i dije se ditë rezultati i zgjedhjeve. Dhe kjo është motamo, është pareqitur në fillim të marsit, e kam bërë kërkesën vetë personalisht, thot ky zotëria, e kam sjellë dhe shpresoja që të dilte shumë shpejt kërkesa, që të mos kishte kohë që të merrej të paktën pjesën e presionit. Domethënë, ky i thot gjykatës që thash ta bëjmë kështu tinës këtë punë, pa e pasur mendjen tjerët, edhe qeveria kishte zgjedhjet se kishte mendjen ke ne, dhe me këtë rast ti merrnim buxhetit shtetit, ti merrnim shqiptarëve nga taksas 37 milion euro.
aq është shuma. 37 milion euro të tjera. Sepse gjyqi është gjyq, thot në fundit, dhe ne nuk duam interesin ton, thot. Gjyqtari sot është, nesër nuk është, kur vjen puna jonë, fakt gjyqtari është dhe është dhe është. Se nëse të tjerët janë dhe s'janë, ne që votojnë për shembull, apo të tjerët që janë në shumë punë të tjera ku duhet performojnë për ditë, ku japin llogari, ku kanë të tjerë mbi kokë etj. Gjykatësit në një farë mënyrë janë vetë zot dhe vetë shkop, kështu siç po tregojnë këto kohë. Jemi koshient thot në lidhje me forcën e pushtetit ekzekutiv, nivelin e demokracisë dhe të gjitha arsyet që janë të vënd, për çfarë koshiencë për nivelin e demokracisë, ka fjalën për shembull gjykatësi që bën edhe ironi me nivelin e demokracisë, në ndërkohë që për të pasur një ide të qartë lidhur me si është situata e pagave në Shqipëri, dua që ta dinë të gjithë se e vërteta është që në Shqipëri pagat e gjykatëve sot siç janë një sekond, pagat e gjykatëve sot siç janë të njëjta me pagat e gjykatëve në Greqi, në një vend të Bashkimit Evropian. Dhe ndërkohë janë 2 fish më të larta sot siç janë sesa pagat e gjykatëve në Maqedoni dhe në Malin e Zi. Në ndërkohë, një tjetër thot na vini një vlerë fikse, thot, se si mund t'i lihet, thot, ekzekutivit apo e legislativit sa herë t'u teket për t'i arritur. Pra duhet një sistem reference, pra si mund t'i lihet parlamentit, si mund t'i lihet qeverisë, kur ne kemi në dorë çekiçin dhe i bijem si t'na teket ne, kur ne kemi dhe gurin dhe arën në dorë, thot ky gjykatësi. Dhe thot sistemi i referencës më i mirë, thot, është ai që pasqyron ndryshimet reale, thot, dhe rritjen e çmimeve, thot, siç u zgjodh në 2016. Domethënë në 2016, kur ne zgjodhëm një sistem reference, i cili ishte i bazuar në qëllimin e mirë dhe të madh që gjykatësve t'u jepnim paga më të larta se të tjerët për të mbështetur pavarësinë e shpallur me reformën të tyre, dhe në këtë mënyrë i ngritëm mbi presidentin e Republikës, mbi deputetët, mbi të gjithë të tjerët, për t'ju dhënë një sinjal shumë të fortë të vullnetit për të pasur jo vetëm një drejtësi të pavarur, por dhe gjykatës që të ndjehen shumë të respektuar dhe shumë të mbështetur, duke marrë paga super, ky thot ta bëjmë tani, thot, për gjithmonë. Domethënë, Shqipëria të mbetet i vetmi vend përjetësisht ku gjykatësit marrin paga më të larta se gjithë tjerët, pra mbi presidentin e Republikës. Dhe çfarë kërkojnë konkretisht gjykatësit është faktikisht rreth 1800 euro rritje, jo pagë, rritje për gjyqtarin e shkallës parë, rreth 2000 euro rritje për gjyqtarin e apelit, dhe rreth 3000 euro rritje për gjykatësit e Spakut, plus BKH-ja, Spaku etj. E duhet të në faktu që Spaku nuk i është bashkuar kësaj iniciative absurde, dhe kjo i bën respekt natyrisht. Këtu jemi. Do me thënë, jemi në një situatë kur gjykatësit duhen të imponohen mbi parlamentin
mbi qeverinë, mbi dy pushtetet tjera dhe duan të marrin rroga sipas mendimit të tyre. Ndërkohë që, dhe e fundit do ta mbyll këtu, thot një tjetër, thot po pse thot nuk jetë parasysh që faktikisht ne thot bëjmë dhe lek. Do me thënë, ne thot fitojmë si sjellim buxhetit shtetit para. Dhe me që sjellim buxhetit shtetit para, thot nga ato para të na rritet paga. Kjo është një tjetër çudi shumë e madhe, ja si thot se ne do të kërkojmë disa të ardhurë, por ne prodhojmë të ardhurë, thot. Dhe çfarë për të treguar thot që kjo diferenca 37 milion, pra e thot dhe vetë që do 37 milion plus nga pagat, nga taksat, thot kjo thot mbulohet vetëm nga ajo çfarë i kthejmë ne në buxhetin e shtetit. Pra nuk është ndonjë dëm thot, se kjo thot është thot një parashikim deri në 10% të ardhurë, po të përdoreshin gjithat që vinë nga paditë, pastaj thot janë vlera të konsiderueshme. Do me thënë sipas këtij zotërisë gjykatës që ka këtë mënyrë arsyetimi, edhe tatimorët që i sjellin shumë të ardhura buxhetit, pse mos i kenë pagat shumë më të larta se tjerët. Po edhe policia, pse mos i marrë gjithë gjobat për vete? Po mirë më zotëri, po mësuesit që nuk i sjellin të ardhurat të tjera kështu të drejt për drejta, si që llogarit zotrote buxhetit, si bëhet? Po pensionistët, si bëhet? 37 milion euro i doni ju për t'i çuar pagat në stratosferë dhe për t'i bërë pagat shumë herë më të larta se në Greqi e se në shumë vende të tjera të Bashkimit Evropian. Ndërkohë që këtu ka plot njerëz tjerë që kontribojnë, që nuk prodhojnë kështu të ardhurat drejt për drejta nga gjoba dhe nga konfiskime, por që prodhojnë të tjera gjëra në të mirë të shoqërisë. Ata si do rritin pagat atyre? Unë shpresoj shumë që gjykata kushtetuese mos t'i lër këtë njollë të madhe turp i Shqipërisë dhe mos na detyroj të kërkojmë ilaçe të tjera. Këto kisha unë për sot. Edhe kush është i interesuar le të marrë atë regjistrimin asaj seance dhe të shohë se çfarë bëhet, dhe do kuptoj shumë mirë se sa absurde është e gjithë kjo histori, me gjykatësit që duan t'i rrisin vetes pagat, vetë zot, vetë shkop. Ju të ndiqni Radio ABC News në valët 105 FM të përditësojeni me zhvillimet më të fundit. në 105 FM. Një 30 vjeçar mbeti i plagosur me armë zjarri në Berberhanin e tij. Kjo ngjarje ka ndodhur në Ril të Lezhës, ndërsa brenda Berberhanes në fakt ka patur edhe persona të tjerë, që ka vë pikpyetje në fakt se kush ka qenë objektivi i kësaj ngjarje. Ne do të jemi me kolegun Gjergj Figuri. Gjergj, si ka ndodhur ngjarja, çfarë është mundur të zbulohet nga ajo që mund të jetë parë që nga kamerat e sigurisë, por edhe dëshmitë e personave prezent në këtë atentat? Në fakt, personat që kanë qenë prezent, ende asnjëri nuk është shoqëruar për të marrë në pyetje, ndërkohë që duket se i plagosur i 30 vjeçari Sokoldaci është
personi vetëm që duket sikur nuk ka lidhje me këtë ngjarje, por ka mbetur i plagosur. Sipas asaj që bëhet me dije dhe dëshmitë e marra në ngjarje, kanë qenë 2 automjete që kanë ardhur nga segmenti rrugës Lezhë-Ril dhe sapo janë afruar në qendrën e fshatit Ril. Ato kanë ndaluar dhe prej tyre kanë zbritur 2 persona me armë zjarri automatik Kalashnikov dhe kanë qelluar me bërshëri plumbash brenda ambienteve. Si pasojë e këtyre ka mbetur plagosur 30 vjeçari, por ndërkohë duket se ka patur edhe një shkëmbim zjarri, pasi në pjesën përballë Berberhanës ka shenja plumbash dhe të cilat duket sikur janë qelluar nga pjesa e brendshme e Berberhanës dhe në pozicionin e shtrirë, pra personat që kanë qenë brenda saj kanë qenë në pozicion të shtrirë dhe kanë qelluar në drejtim të autorëve. Kjo nisur nga fakti që plumbat kanë marrë një trajektore të lartë, që tregon për momentin e shkëmbimit të zjarrit, dhe se në fakt policia ka dyshime se mund të jetë edhe një tjetër person i plagosur, por që ende nuk është identifikuar, ndaj dhe ditën e sotme janë rikthyer sërish ekspertët e policisë për të analizuar të gjitha. Nuk ka, brenda ambienteve saj nuk ka, por po shihen kamerat e tjera që janë përreth zonës për të identifikuar se cilët kanë qenë shkëmbyesit e zjarrit. Kjo nga fakti se po kush kanë qenë personat e tjerë? Veç plagosurit, pra veç plagosurit të identifikuar që është Sokoldaci, personat e tjerë të identifikuar, kush kanë qenë dhe çfarë profesion ata? Në fakt, policia ende nuk ka bërë asnjë identifikim të këtyre personave, të paktën nuk i ka publikuar personat që ndodheshin brenda ambienteve. Kjo pasi sigurisht kërkohen të tjera hetime, ndaj dhe grupi i ekspertizës ka qenë sërish sot në vendngjarje për të identifikuar edhe njollat e tjera të gjakut përveç asaj të plagosurit Sokoldaci. Kjo pasi ka dyshime të pak nisur edhe nga dëshmit që janë marrë në zonë, se edhe një person tjetër mund të jetë plagosur, por që pas kontrollove në fakt edhe në Spitalin Rajonal të Lezhës nuk ka patur një të tillë të shoqëruar. Duhet theksuar se në fakt sipas dëshmive, qitësit nuk duket se ishin profesionistë të ngjarjes, pasi nga momenti i shkëmbimit të zjarrit armët e tyre lëviznin në mënyrë të kontrolluar, që ka bën të dyshojnë se nuk flitet për një atentat të kryer nga persona të paguar, që mund të jenë qitës profesionist, por nga personat e tjerë, ndaj dhe tashmë do shikohet se kush ishin personat që ndodheshin brenda Berberhanës. Veç Sokoldaci, çfarë personazhi është, Gjergj? Është një nga të persona që sigurisht në zonën e tij është më i dashuri për ta. Pra duat të them që nuk ka probleme me ligjin, kjo është çështja. Nuk ka asnjë precedent, nuk ka asnjë konflikt, nuk ka asnjë moment të shënuar të një konflikti të mundshëm. Ndaj dhe fakti që ai është berberi i zonës, tek i cili vijnë shumë pikërisht për kryer shërbime dhe ky ka qenë momenti i tij. Në fakt ditën e djeshme ai ka qenë fillimisht në shtëpi dhe është telefonuar pikërisht për të shkuar në Berberhanë për të kryer shërbime. Dhe ai ka dalur pikërisht për të kryer një shërbim të tillë, por që pa menduar se ky do të ishte një moment shumë i vështirë sigurisht për të, nisur nga fakti që është i vetmi person i plagosur dhe ka 5 plumba tashmë dhe ndodhet në Spitalin e Traumës në Tiranë në intubim sigurisht, por që të paktën deklarohet se një gjendje më të stabilizuar deri në këto momente që flasim. Por sigurisht tashmë po analizohen edhe kamera sigurie, edhe të daljeve, pasi automjetet pasi kanë qelluar në drejtim të Berberhanës, kanë lëvizur më pas në drejtim të rrugës së Shënkollit, më pas janë larguar, por nuk është gjetur ndonjë mjet i djegur apo i braktisur, ndaj dhe po shikohen të gjitha kamerat për të parë lëvizjet mundshme të automjeteve që u përfshin mbrëm në këtë atentat, apo dhe të personave që ishin brenda tij, pasi menjëherë pas atentatit ata janë larguar të gjithë nga zona, ndaj dhe po shikohen verifikime për të marrë edhe ata në pyetje nëse kanë djeni
apo informacion se kush mund të kenë qenë, apo nëse kanë parë diçka, sepse në gjuhëtse në pak kanë qenë të veshur me kamuflazhe, me kapuç në kokë, pra ka qenë të mirë organizuar në mënyrë që të mos identifikohen në momentin që do të qëllonin në drejtim të Berbehanës. Mirë, ishim me kolegun Gjergj Figuri në këtë raportim të drejtë për drejtë sa i përket atentatit të ndodhur në Rilë të Lezhës mbrëmjen e djeshme. Do të shohim në fakt në këto momente se si është gjendja shëndetësore e Sokoldacit, personit që mbeti i plagosur nga të shtënat me armë. Do të jemi me kolegen Gjoana Çallaku. Gjoana, si paraqitet gjendja shëndetësore në spitalin e traumës të plagosurit, pra 30 vjeçarit? Në spitalin e traumës po merr pra trajtim mjekësor 30 vjeçari Sokoldaci, i cili mbeti dhe i plagosur mbrëmjen e së dielës në Lezhë, sa i takon gjendjes shëndetësore sipas asaj çfarë kemi mësuar nga bluzat e bardha të traumës. Aktualisht 30 vjeçari ndodhet i intubuar në shërbimin e reanimacionit, kjo për shkak se është në gjendje të rëndë shëndetësore, por nga ana tjetër duhet thënë që është me parametra jetësor stabil. Sa i takon dhe plagave të marra, sipas asaj që thon bluzat e bardha për ABC News, flitet për plag në kraharor, në bark edhe në këmbë, ku të paktën dyshohet për 5 plumba. Megjithatë, vijon të jetë në monitorim dhe në kujdes të stafit mjekësor të bluzave të bardha. Si fillim, 30 vjeçari mbrëmjen e djeshme ka marrë trajtim mjekësor ndimën e parë në spitalin rajonal të Lezhës dhe më pas për shkak se gjendja është përkeqësuar, është transportuar për në spitalin e traumës për mjekim të stabilizuar, ka ardhur në gjendje koshiente, pra ka qenë koshient, por më pas është dërguar në reanimacion, kjo për shkak të gjendjes që është përkeqësuar, por megjithatë, siç e thash dhe pak më herët, vijon të jetë në terapi intensive dhe në monitorim të stafit mjekësor të bluzave të bardha. E kuptoj mirë, Gjoana, faleminderit për raportimin. Në vim do të kemi një shkëputje shumë të shkurtër. Ishte diçka e përgatitur për këtë edicion informativ, por më tepër ju ftohet klikoni në webin tonë abcnews.al për tjera zhvillime në radio, na gjeni në frekuenca 105 FM. Mirë, në vim do të jeni me kolegen Kassandra Pali që ndroni me ABC.